Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në televizionin e Kosovës. Në kohën kur është zbuluar skandali i vjedhjes së mbi 2 milion euro nga thesari i shtetit, një vjedhje tjetër ka ndodhur sot në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinaris. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës, Naser Krasmiqi, ka konfirmuar se në këto objekt ka pasur vjedhje të kasafortës. Megjithatë, ai nuk ka dhënë detaje se çfarë ka pasur në kasafort, duke thënë se çdo deklarim mund të dëmtojë procesin e hetimeve, i cili është duke u kryer nga policia. Rasti është duke huetuar nga policia dhe ne nuk mund të japim detajet e tjera derisa të përfundoj hetimi. Dyshohet se personat kanë hyrë nga pjesa e pasmet e objektit, tha ai në një konferencë për media. Gjykata themelore në Prishtinë ka aprovuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës prej një muaji para burgim ndaj zyrtarit të Ministrisë së Financave që dyshohet për transferimin e mbi 2 milion euro. Ndërkohë avokati i tij mbrojtës Veton Reca i tha se prokuroria ka parashitur tendencat e saj që nuk janë të bazuara në prova. Prokuroria i paraqiti arsyet apo më mirë me thot tendencën e saj për caktimin e masës e para burgimit, mirë, por nuk na paraqiti asnjë provë konkrete, relevante, e cila do ta mbështeste një pretendim të tillë, mirë, po kërkesa ishte tërësisht e përgjësuar, e supozuar, dhe në asnjë rast nuk pat mundësi të argumentoj të njëjtën. I mbrojtërim dyshohet në këtë fazë për një transakcion mbi 2 milion euro, nga vendi i punës, e që nuk është sakt, nuk është absolutisht e bazuar, për kundrazi, ju si media e dini edhe këni parë, edhe dje konkretisht edhe ministren zonin Bajrami, e cila ka deklaruar se mjetet të cilat pretendon prokuroria që janë kishë përdorur, janë të sigurta. Atëherë, linë pyetja si mund tjetë një mjet apo një send i sigurt nëse është kishë përdorur apo është vjedhur. Këtë rast është deklarata të njëjtës, është në kundërshtim të plot me kërkesën për caktimin e masës së para burgimit dhe kërkesën e prokurorisë. Mashtruesi dhe keqpërdoruesit nuk do të kenë vend në institucione. Kështu e shprehur kryeministri Hoti pas skandalit me 2 milionet që dyshohet se janë transferuar nga thesari të një operator ekonomik. Ndjekim deklaratën e kryeministrit Hoti. Ministra Bajrami është në krye të aktivitetit për të siguru që sistemet janë të mbrojtura, organet e rendit dhe ligjit janë duke bërë komunitet. Mashtruesit dhe keqpërdoruesit brenda sistemit publik, brenda institucioneve, nuk kanë me pasë rend. Kanë me dalë në disë përfaqe së shpejti si mintë të bëjmë ujtë. Ministria e Financave Hikmet e Bajrami ka folur rreth kërkesës së partive politike për dorëheqjen e saj pas skandalit të vjedhjes së më shumë se 2 milion euro nga arka e shtetit. Dorëheqja nga kjo pozicë, siç tha ministria, do t'i kontribuonte atyre që janë përfshirë në krimin organizuar. Ndërsa deputeti i PDK-s Bedrin Hamza, duke kërkuar që ky rast të zbardhet sa më parë, ka kërkuar sqarime nga ministria Bajrami sa kanë qenë në funksion hallkat e sigurisë. Tani t'ju them të drejtën, nuk është që ndihem mirë që diçka e tillë ka ndodhur. Nuk është që nuk ka shku mendja që për shkak të përgjegjësisë morale edhe t'jap dorëheqje. Mirë, po dorëheqja ime do t'ju bënte favor vetëm atyre të cilët janë të involvuar në këtë krim të organizuar, sepse do t'isha unë ajo e cila do e mersha këtë përgjegjësi dhe do e mersha fajin. Dhe në vend të kësaj, unë kam vendosur që të vetë të gjithë Ministrinë e Financave në dispozicion të organeve të drejtësisë për të ofru të gjitha informatat e nevojshme. Dhe besani që të gjitha informatat tashme i kanë, prej transakcioni është online, prej transakcioni është i gjurmushëm nga banka qendrore, njësia inteligencës financiare dhe unë me të vërtet besoj, shpresoj dhe pres që organet e drejtësisë kanë me kry punën e tyre. Gjithë pajtojmë që u diçka shqetësuese. Po flasëm për besueshmërinë e sistemit pagesave, mirë po a këshit mujtë vesë një informatë shtesë me në dhonë nëse e keni, so kanë funksionu halkat e sigurisë në sistem. Për skandalin e vjedhjes së më shumë 2 milion euro nga thesari i shtetit ka reaguar edhe Lëvizja Vetëvendosje. Deputeti i kësaj partie, Hekuran Murati, ka quajtur shqetësuese avullimin e 2 milion euro nga thesari i shtetit. Sipas tij, personat që e kanë bërë një gjë të tillë kanë qenë të garantuar se nuk do të ndëshkohen.
ne si lëvizjeve të vendosje, prandaj edhe kemi kërku që sa kohë, me ngulm, që të ketë një emocion mosbesimi për këtë qeverisje, që të votohet, sepse normalisht që nuk mund të presim nga ata që vjedhin dhe uzurpojnë pushtetin me vota ilegale të japin vetë dërheqje morale, por ne kemi ngritur atë emocion, kemi nisur, edhe presim që të votohet në mënyrë që të jipet fund këti keqpëdërimi, në mënyrë që të mund të rikthehemi drejt një situate ku do të rikthehet shpresa edhe do të rikthehet normaliteti. Emisari speciali BE-s Miroslav Lajça ka thënë se procesi i dialogut duhet të jetë mbi politika ditore në dy vendet, si në Kosovë, ashtu edhe në Serbi. Ai ka thënë se ky proces është mjaft i vështirë dhe sfidues, por se shpreson se në fund do t'ja dalin. Është proces që kërkon kompromis. Nuk mund të fitojë njëra palë të humbas tjetra. Nuk do të shkoj ashtu, po ashtu nuk bën të instrumentalizohet për politika ditore. Mesazhi im është që dialogu të jetë sipas politikave ditore, ka deklaruar Lajçak në Forumin e Sigurisë në Beograd 2020, ndërsa kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti i ka thënë presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić se palet në Bruxelles nuk janë duke negociuar për një marrëveshje tregtie për të vendosur kështu korniza se kush çfarë fiton. Gjatë ditës së sotme ka pasur një takim mes presidentit Hashim Thaçi, kryetarit të PDK-s Kadri Veseli dhe kryetarit të AK-s Ramush Haradinaj. Zëdhënësi i PDK-s Avni Bytyçi ka thënë për RTK-n se takimi mbajtur në mëngjes nuk ka ndonjë lidhje me zhvillimet politike për ndonjë temë tjetër në Kosovë. Kryetari i PDK-s Veseli ka pasur një mëngjes me presidentin dhe Haradinajn, por që nuk lidhet me asnjë zhvillim politik apo temë tjetër në Kosovë, ka thënë Bytyçi. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Radinaj Stubla raportoi para antarëve të Komisionit për Integrime Evropiane pa antarët të vetëvendosjes. Këta të fundit panë të parë syeshme këtë raportim, duke thënë se Haradinaj Stubla nuk është ministre integrimit evropian. Gjatë raportimit, shefja e diplomacisë u përplas me deputetin e LDK-s Faton Bislimi. Që që dije, personalisht, unë të zandë një skem të keqet. Nuk e pash. Lutem, jo, po nëse më thumë arbitër, po më thumë. Unë kam fol për mirë. Nëse një herë jap kom për mend emrin, lutem. Nëse një herë jap kom për mend emrin juve, ju bënë publike kur po as që du me kon thashëm dëshmitarin xhareve. Ju e that keq çka that, e that me një fjali shumë bukur edhe un po jap citoj juve, citatën e ju. Nuk i kam njoft dhe nuk i njoh. Ky është problemi. Nuk i njefni, nuk e dini historinë, nuk e dini historinë e shqiptarëve të Amerikës, të lutem shumë, nuk e dini historinë e shqiptarëve të Amerikës, nuk i kini njoft dhe nuk i njefni. Kjo është fatkesi, po me këtë fatkesi letë mirën ata që ty ka prunë pozitën e ministrës për të jashme. Unë thash nuk i njo, pra ndaj se ti si të vetë, ti arbitore. Jo, se jetu bu, do me thënë, shko divergjenë, ju thatë, keni pas interesa. Jo, zoj. Se këtë cilin interes. A se keni po me dije, a me interes, a pa interes, unë nuk e di. Ti inkurajoj këto me cilin interes se pas në pas. Jo, për atë të përgjigja, thash, nuk i shumë njohë, ata është personalisht për me pas interes. Zoja ministre, nëse për po pëdollin, tu ke pas interes, ku edhe kërë ministri, nuk kemi interes këtë, zoj. Ishë prezidenti së rikimera e Europa. Se dhe shka pas interes, a i ka qenë Besë në qëfë se une nuk citova shka ke thonë, jënë kamerat, është transkripti, une marë përgjësine fjallë. Ndrojmë temë të informacioneve, asnjë rast i vdekjes nga COVID-19 nuk është shënuar në 24 orët e fundit në Kosovë, derisa janë konfirmuar 159 rastet e reja. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se është shënuar numër rekord i testimeve. Sipas raportit të institutit, numri total i rasteve pozitive 17422 raste dhe 657 rastet e vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 58 pacientë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri me sot është gjithsej 14.894 raste.
Kreu i qeverisë Abdullah Hoti ka vizituar Ministrinë e Shëndetësisë ku është rritur nga Ministri Arment Zemaj me rastin e përmbylljes së procesit të ndarjes së rreth 1500 specializimeve në lëmi të ndryshme mjekësore. Kreu i qeverisë Hoti tha se situata me pandeminë është nën kontroll. Përso që tash edhe ligji, edhe praktika që kemi ndërtu, dhe me tash përvojnë që kemi bërë, në vojnë të mundu që ne të marrë vendime shpejt dhe ashtisht për situatës që kërgjot. Besoj që momentalisht gjendje është në kontrolë. Zbatoni masat, të arruajmë shëndetin dhe të luftojmë pandeminë. Distancën, higjienën dhe masken. Të tjera të janë obligimin të gjithve, i qytetarve, i media, institucionet qendrore dhe lokale. Në këtë zime, për mjekët e rinj, për specializimet, e kemi këtë orientim. Ka vdekur në moshën 62 vjeçare, punëtori shumë vjeçare i Radio Televizionit të Kosovës, Avdullaj Upolli. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s Ngadim Kastrati përmes një telegrami u ka shprehur ngushëllime familjes Upolli, miqve dhe punëtorve të tij. Vepra dhe kontributi Avdullaj Upollit nuk do të harrohen asnjëherë. Ai i ja kushtoi një jetë të tërë punës së tij, ka thënë Kastrati. Edhe sindikata e pavarur e RTK-s me pikëllim ka pranuar lajmin për vdekjen e kolegut Upolli, ndërsa u shpreh ngushëllime familjarëve, kolegëve dhe të gjithë atyre që e njohën. Po sot ka vdekur gazetari Ramadan Musliu, Asociacioni Gazetarve të Kosovës me pikëllim të thellë ka pranuar lajmin për vdekjen e gazetarit, poetit dhe ish deputetit Musliu. Vdekja Ramadan Musliu është humbje e madhe për komunitetin ton, ndërsa veprimtaria krijuese letrare e tij do të mbetet udhërefim për brezat e rinj. AGK-ja u shpreh ngushëllime familjarëve, miqve dhe kolegëve të gazetarit Ramadan Musliu. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.